Bisedimet rreth zgjidhjes së çështjes së qeverisjes lokale të Tuzit në mes të përfaqësuesve politik shqiptar të Malësisë me përfaqësues të majorancës, siç duket janë në fazën finale. Cili është opinioni rreth kësaj çështje i intelektualëve të Malësisë, mësojmë nga deklaratat e dy prej tyre. Për këtë mëgjërësisht në kronikën e gazetarit Musa Gjoka. Versioni punuesi i projekt ligjit mbi kryeqytetin, i cili pritet të finalizohet së shpejti, për bashkëbiseduesit ton paraqet avancim në krahasim me statusin aktual, por nuk është ajo çka me vitet e tëra ka qenë kërkesë dominante e banorëve të Malësisë dhe angazhim e premtimi forcave politike që veprojnë në këtë trev. Pari duhet të shpjegoj cilësinë në cilën unë po diskutoj me ju. Unë jam antar i Këshillit Nacional të Shqiptarëve si elektor, pra jo përfaqësues i subjekteve politike. Dhe mendoj që në të ardhmen Këshilli Nacional duhet të kyçet dhe duhet të kenë rol më të fuqishëm, pikërisht edhe në këto raste kur sjellën vendime me rëndësi për komunitetin shqiptar në Maltëzi. Jemi dëshmitar se ditëve të fundit në media dhe në opinion, si shtatë dhe ju, ka dalë dhe është duke të shfracit një draft ligj për ndryshimin të statutis së komunës urbane, për qeverisje lokale, pra, dhe duhet seket se nuk kemi të bëj me komunë si që parashe ligji për organizim territorial. Këtu kemi të bëjnë një komunë në kuadër të ligjit për kryeqytetin. Dhe ata janë diferenca, dy ndryshime, pra. Komuna, si kategori, si njësieve qeverisjes lokale, që është të përcaktuar me ligjin për organizim territorial, ka shumë kompetenca ma shumë se sa komuna në cilin parashifet në kuadër të kryeqytetit. Dhe këtu në sy bie shumë ingerenca dhe kompetenca që jepet, pra është afirmativ në krahasim me çfarë kemi pas deri sot, ose çfarë kemi edhe tani. Ne deri tani nuk kemi njësi të veçqeverisjes lokale, sepse komuna urbane deri tani nuk ishte njësi e veçqeverisjes lokale. Dhe me këtë ndryshim dhe me këto propozime i jepen disa kompetenca, i jepet shumë kompetenca. Por jo aq sa janë nevoja dhe kërkesat tona. Fillim duhet të them se më në fund çështja e komunës Tuzit ka marrë kahje të duhur. Kam pas rast ta kem në dorë atë draftin, atë propozimin e ligjit, ndryshimet që do të bëhen. Sa kam pas mundësi unë të ta analizoj ato, mendoj se goxha mirë avancohen të drejtat dhe kompetencat e komunës në krahasim me ato që i ka përmbajt ligji në fuqi, do më thënë aktual, që është tani në fuqi. Me këtë propozim shmangen disa mungesa që i ka pas ky ligji i përparshëm dhe krijohen elementet e komunës së plot. Do të thotë në bazë të këtij propozimit formohen strukturat që duhet të ketë një komunë plot. Tash a mund të quajmë të plot apo jo të plot krejtësisht ata mbetet çështje dikujt tjetër, nuk e di, por elementet kjo dhe strukturat i ka. Do të thotë ka territorin e vet definuam në bazë të komunave katastrale, do të definohet. Ka me pas buxhetin e vet që deri tani nuk e ka pas, përveç planit financiar. Ka me pas kompetencat në pajtim me ligj dhe ka me kryer punët të cilat janë të parapara me ligjin për veçqeverisje lokale edhe për komuna të tjera. Do të thotë në këtë aspekt kjo është një lloj komune të plot. Këtë aspekt aty. Përveç këtyre do më thaj ka me pas organet që i ka pas deri tani kryetarin dhe parlamentin, si organe përfaqësuese dhe ekzekutiv, ka me pas sekretarin dhe ka me pas administruesin kryesor që deri tani nuk e ka pas. Ai është pjesë, do më thënë, çdo komunës në Malëzi administruesi kryesor. Gjithashtu mund të them se me këtë ligj kryeqyteti e ngrit vetin në një nivel më të lartë se sa komunat tjera në Malëzi, se natë vetë fakti se po i formon edhe dy komuna tjera, mund të them praktikisht ato do të jenë si komunat pa të. Të çështjen e lidhshmërisë me kryeqytet
mua personalisht, nuk di tjetër kanë, por për mua më çon në një lidhje politike më tepër, se sa në lidhjen varësiet apo funksionalitetit. Jemi dëshmitarë që ditëve të fundit të rezultatet e bisedimeve rreth zgjidhjes së statusit të komunës së Tuzit tentohet që opinionit të prezantohen si arritje maksimale e kërkesave, thon bashkëbiseduesit tanë dhe pohojnë se realiteti qëndron diku në mes. Me këtë propozim ligj për ndryrimin e ligjit për organizim të kryeqytetit është e paketuar një pako e bukur, e shkëlqyeshme, që duket edhe jo për qytetar. Mirë, po brenda në brendësi ka dhe gracka dhe ka kurthat e veta. Pikë së pari aty duhet të ceki edhe për territorin, sepse nuk është i përfshirë krejt territori i Malësisë. Kompetencat të sjelljes së vendime këtu duket një pasues i vogël në letër, por është një Himalaja, një mal i madh, në praktik e kemi pengesë. Ne nuk sjellim, me këtë draft nuk sjellim plane urbanistike. Dhe nëse nuk sjell plane urbanistike, ti nuk ke çfarë të hartosh plane zhvillimore. Sepse për me ndërtu edhe me zhvillu diçka ti duhet të kesh plane urbanistike. Dhe nëse dikush tjetër të sjell plane urbanistike, ti je i cungur nga zhvillimi. Në rastet ku është palët janë në konflikt të quaj, ose palët nuk pajtohen dhe kompetencat ndërlidhen, me këtë projekt ligj arbitër është kryeadministratori i Podgoricës, i kryeqytetit. Kurse në ligjin për organizim territorial ose në ligjin për veçevërisje lokale arbitrazhi është neutrale. E të dy palëve, antarë të dy palëve në problem dhe ekspertit tjetër që është edhe prej qeveri dhe ekspertit tjetër. Pra, nivelli arbitrazhesh është dy shkallësh. Tek këtu është arbitrazh komisioni arbitrar, kurse këtu kryeadministratori. Dhe mund të ndodhë situata siç është tash me planet urbanistike. Planet urbanistike kryeqyteti me 31 janar në Kuvendin e Miraton. Kurse për planet urbanistike të treve së Malësisë e lënë ad hoc, e lënë pezull dhe edhe 4 vjet qytetarët e Malësisë me mungesën e planeve urbanistike nuk kanë drejt të zhvillohen. Ndryshimet e këtij ligjit tërheqin me vete edhe disa ndryshime tjera që duhet të bëhen kanaligjore, flas. Duhet të ndryshohet ligji për veçeverisje lokale, për financimin e veçeverisë lokale dhe për organizimin territorial të malit të zi. Për shembull në nenin 2 të veçeverisjes lokale parashifet komunat, si njësi të veçanta të veçeverisjes parashifen komunat, kryeqyteti Podgorica dhe Cetinja si Seli. Tani, në atë nen do të duhej të shtohet, përveç këtyre që i përmenda, do të jenë edhe komunat e formuara në kryeqytet. Do të thotë për me kanë statusin e barabartë. Një gjë tjetër që duhet patur kujdes këta përfaqësuesit ton politik që janë në ato bisedime në fjalë, është puna e konfliktit të jurisdiksionit. Këta duhet me pas parasysh se cili organ ka me zgjedh këto konflikte, a do t'i jepet administruesit të Podgoricës apo do t'i jepet qeverisë. Nëse jepet Podgoricës, është më keq, sepse sigurisht ka me vendos interesat kryeqytetit më tepër se sa në interes të komunave përbërëse që janë. Qytetarët e Malësisë dhe të Zetës do të kenë mundësi të shfrytëzojnë drejtën e votës së dyfisht. Ashtu është logjika, sepse do të kenë mundësi të zgjedhin edhe këshilltar për Kuvendin Komunal të Tuzit, edhe të Podgoricës. Por, një pyetje logjike bëhet tash se sa ka logjikë të ne për shembull si banorët të Malësisë të vendosim për Podgoricë, nëse ajo s'ka kompetencë ndaj nesh. Ashtu është një pyetje logjike që ata më çon ata si e thash në fillim në një lidhje politike do të thotë më tepër. Transparenca në bisedimet të palëve ka munguar. Përfaqësuesit politik të Malësisë që kanë marrë pjesë në bisedime deri para pak kohë, këtë fakt e kanë mbajtur të fshehtë jo vetëm ndaj opinionit, por edhe ndaj antarëve dhe simpatizantëve të vet. Shumë simptomatike se në një kohë afat kohor të shkurtër, pra para një afati kohor të shkurtër deri në zgjedhjet lokale, pra
fundi prillit, eventualisht java e pare majit, duhet të janë të obligueshme me listë zgjedhjet lokale, sillet në media, në opinion, sillet një draft që akoma fatkeqësisht vetëm njëna palë të quaj e bisedimeve. Pra, pala e subjekteve shqiptare e qesin në opinion një draft misterios, që nuk dihet kush e ka plasua, kush e ka projektua. Kurse pala tjetër, pala e qeverisë ose mazhorancës që është në pushtet, hesht dhe nuk duket në opinion. Dhe kjo është shumë simptomatike. Pastaj afati kohor që të lënë, pra duhet të ngutesh dhe të bjen në situatën merr ose lënë, shumë sjell presion edhe tek ata që sjellin vendimet të subjektet nacionale, edhe tek qytetarët. Dhe është shumë interesant dhe simptomatike motivet me cilin i kanë shpalos në media edhe liderët e subjekteve politike. Motivet për cilët ne jemi duke biseduar për një komunë në kuadër të kryeqytetit dhe nuk bisedohet për një komunë si tjerat komuna. Është fakt se ka munguar transparenca në këto bisedime edhe ende mungon, pasi nuk është pa asnjë debat publik, bile deri tani asnjë debat televiziv as nuk është shqyrtuar domethënë me bazat votuesve por një çështje shumë e përfolur e komunës Tuzit dhe shumë, si ta them, e ndjeshme, pak edhe e komplikuar me formimin e këtyre komunave urbane para sa vjetëve. Ndoshta e kanë bën deri atë punë që të vazhdoj në atë mënyrë si po vazhdon. Para disa muajve që kanë filluar këto negociata, ka pas subjekte që kanë demantuar, ka pas subjekte që kanë pohua se janë pjesëmarrës të negociatave. Ajo që duhet të vlerësuar është uniteti rreth kësaj çështje i të gjitha subjekteve politike. Është të them edhe nëse ka diçka pozitive këtu, ka pozitive se ky draft i ka afruar subjektet politike, i ka afruar qëndrimet e subjekteve politike së paku. Në bazë të prezantimit të fundit të tyre në televizionin lokal këtu bojnë dhe zhargoni, terminologjia e komunikimit në mes janë një tjetrit ishte shumë afirmative dhe shumë e qetë, shumë e afërt. Kjo është e mirë për subjektet politike shqiptare nëse vazhdojnë të jenë ashtu së bashku dhe nëse vazhdojnë të jenë prezantuese kërkesave të qytetarëve. Përfundimisht duket se gjitha kanë dhënë një pajtim, një pohim se negociatat po bëhen. Një gjë e mirë që e veçohet edhe ju në pyetja është se ky unitet që deri tani nuk është parë për asnjë pyetje, është afruar, është një shenjë shumë e mirë edhe është arrit. Përfundimi i bisedimeve pritet së shpejti, kur edhe duhet të kemi version përfundimtar